Realisht kam tëftuar një panel prej 6 personash. Faleminderit shumë Arton Demohasa, Astrid Gashi, Lirë Mirena Knatësi që ju kam studio. Lirik Shqele, faleminderit shumë që je pjesë emisioni Debat Plus, faleminderit shumë Albert Knatësi që të kam studio. Gazmiraci, faleminderit shumë Knatësi që jeni pjesë emisioni Debat Plus. Lira, keni qenë kandidat për Prishtinën. Kush i ka gjasat që të fitoj në Prishtinë dhe a besoni që do të ketë balotaj apo jo? Besoj që për këtë temë kemi diskutuar në mënyrë përgjithshme kur ende s'ishin përcaktuar gjithë kandidatë këtë studio dhe qëndroj prapë pranë aty në fjalëve me shumicën e tyre, sepse kanë ndryshuar rrethana ndryshe për një 2 muaj atë kur kemi qenë këtu në studio. Besoj që do të ketë ballotazh edhe pse është në kufi të saj, do me thonë kandidati vetëvendosjes, për shkak të shumë proceseve që ka ndodhur aty. Së pari mendoj që në Prishtinë pse do të binë pak votat lëvizjes vetëvendosje krahasim me zgjedhjet nacionale, edhe pse zgjedhjet nacionale nuk krahasohet numri i votave zakonisht me ato lokale ndryshon, por për shkak se një pjesë e listës guxo, unë besoj që është kthy shtrati i saj, spaku për Prishtinë po flas, dhe ndoshta për shkak të qenit në pushtet në kohë të vështira të Arben Vitis, kjo mund të ketë dëmtuar sa do pak imazhin e tij. Megjithatë, unë besoj që do të jetë, domethënë, kandidati që do të marrë më shumë vota në rondin e parë, do të jetë Arben Vitia. Dhe nëse do të ketë ballotazh, për çka unë besoj që do të ketë ballotazh, do të jetë natyrisht mes Arben Vitis dhe Përparim Ramës. Dhe pastaj në për rundin e dytë është janë matematika tjera. Pra nuk e shihni në gard të dytin Urani Ismailin nga Partia Demokratike e Kosovës? Jo, por përsëris atë kam thënë, po të ishte kandidati vetëvendosjes do të ishte sigurisht. Unë mendoj që nuk ka ndodhur diçka e madhe në PDK, po edhe në Prishtinë përgjithësi, që simpatiat kthehen drejt Partisë Demokratike. Për fatkeq, Partia Demokratike asnjëherë nuk ka gëzu autoritet përveç kohën e Fatmir Limës që ka pas një rritje dhe është fut në balotash, qysh atër nuk ka pas ndë një autoritet dhe nuk është mirë prit shumë në Prishtinë, kështu që përshkak të kësaj, përshkak të ti faktit, nuk besoj që do tjetë balotash, ma dje mendoj që do tjetë largë balotashit shumë. Do tjetë largë balotashit Urani Ismaili dhe qëfar do të ndodhë në Prishtinë si pas jush, Astrid Gashi? Mi, pe Uranit a prej kësaj pjesës të parë. Une e mora të fjale Uranit dhe e kalova të gara për Prishtinën, të kju, zotri Gashi. E para është dhe me thonë me Uranin dhe Liraku këtu që ka qenë kandidat, unë besoj që Partia Demokratike në nivel të kandidatit për kryetar ka me arrit me shënu nështë rezultatin më të mirë në 10 vitet e fundit, ta them. Rritje do të ketë. Po, nuk e dia do të ketë rritje të partis, po sepse dim që e ka ndodhë Partisë Demokratike, partia ka pas ma shumë vota shpesh herë se kandidati. Mendoj se në Prishtinë, në zgjedhjet e 2021, pra 14, shkurtit i ka pas 12.984 vota. Pra 12.984 vota i ka pas në Prishtinë. Sa i ka pas në 2017, në lëkollet? Në 2017. 7% o konë. Për kandidat të konë 5.